Sot do të flasim për një temë shumë të rëndësishme për sa i përket shëndetit, pikërisht për infeksionet urinare. Këto lloj infeksionesh që nëse nuk trajtohen apo nuk kapen në momentin e duhur, sigurisht që për shëndetin ton sjellin vetëm anë negative. Do të jemi me mjeken ton Adelaida Gjonaj, e cila do t'i japë përgjigje të gjitha pyetjeve që në një parë do t'i jenë edhe pyetjet që ju të dashur teleshikues drejtoni. Adel, mirë se gjithë dhe kënaqësi. Mirë se herë dashur. A është më rëndësi herë pas herë trajtimi i tematikave të tilla? Sot është kthyer në domosdoshmëri sensibilizimi pothuajse i përditshëm i qytetarëve në pjesën e infeksioneve urinare. Ndër vite popullësia vuan me to, por vitet e fundit janë shtuar akoma dhe më tepër. Nuk duhet neglizhuar simptomat, por në të njëjtën kohë është ajo që themi shpesh, së pari përpara se të kurojmë duhet të marrim dhe të sensibilizohemi që duhet të shkojmë të bëjmë analizat njëherë për të parë llojin e infeksionit që kemi, shkallën e infeksionit që kemi dhe mënyrën se si ta kurojmë, do të thotë të kurohemi në botë bimore, nëse është e mundshme, apo të kalojmë në antibiotik e para. Dhe e dyta, gjithmonë duhet të shohim një antibiogram, duhet të shohim një antibiotik të përshtatshëm që është sensibël në metabolizmin ton dhe pastaj të kurohemi. Mos shkojmë direkt te ilaçet, tek e diun që kam një infeksion dhe kuroj vet, ose të shkojmë në farmaci të marrim çdo lloj medikamenti, mjafton që dim që kemi një infeksion urinar. A kategorizohen në infeksionet urinare, ka një lloj ndarje të tyre? Patjetër, së pari fillojmë gjithmonë me simptomat. Nuk ka individ që nuk kalon në jetën e tij një infeksion urinar. Infeksionet bakteret për infeksion urinare merren në dy lloj mënyrash. Së pari merren nga ana e ushqimit, në të cilat kemi një frut të palar, një sallat të palar, perime të palara mirë ose perimet që janë përdorur me plehun e bagëtis dhe janë baktere shumë të vogla që to janë mikroskopike dhe nëse nuk lahen mirë fruta perimet, ne automatikisht i kalojmë në rrugët respiratore, në stomak dhe krijohet një infeksion urinar. Dhe së dyti, merren edhe me anë të marrëdhënieve seksuale, kështu që janë dy lloje. Gjithsesi, janë infeksione që ngjelen rezistente dhe janë të vështira, duke qenë që janë të vështira për të kuruar dhe her pas here rishfaqen në jetën tonë. Sot në ndër vite, infeksion urinare mund të merret nëpër tualete, mund të merret në një pishinë të pa higjienizuar mirë, mund të merret edhe buzdetit gjithashtu. Nuk do gjejmë shkakun dhe ku e morëm. Puna është që të dimë si të kurohemi këndshëm, të dim si të parandalojmë me aq sa mundemi për të parandaluar logjike se jeta është e gjatë dhe e vrullshme dhe ne nuk mund të themi stop një bakteri ose një virusi. Por nëse neve kemi dijen brenda vetes tonë, nëse kemi kujdesin, nëse e them i shpesh, nëse fruta dhe perimet lahen në mënyrën e duhur që të paktën të mos i kemi përcjellës në bazë ushqimi, pse jo? Cilat janë shenjat që zakonisht fillojnë edhe shfaqin problemet urinare, pra infeksionet urinare? Infeksionet urinare, duke qenë që janë baktere rezistente, dinë se të veprojnë brenda metabolizmit tonë dhe shpeshherë në një metabolizëm të fuqishëm nuk i japin shenjat të menjëhershme. Por, kur kemi një djegje urine, kur kemi dhimbje intestinale, dhimbje barku, kur kemi të përzjera, shpeshherë japin dhe ethe, sidomos nëse flasim për një esheria coli, për një proteus, janë bakteri që japin dhe temperaturë, janë bakteri që japin dhe ethe darkave, një 10 minutësh në darkë ose përpara gjumit e ndjejmë trupin në ethe të plota. Kur kemi një dhimbje në pjesën e fundme të shtyllës kurrizore, përsëri kemi të bëjmë një infeksion urinar. Simptomat janë të shumta, nga individi në individ mund të ndryshojnë, por tërësia është baza është kjo në pjesën e simptomave. Ka pafund raste që mund të kemi një temperaturë, një 37-37.1 që përsëri gjën e parë që bëjmë, vemi për një analizë ACLO-je dhe vemi për një urokultur. Gjithmonë jemi i mshojmë fort kësaj pjese, i vapër vetë faktin se
kemi mungesa, kemi mungesa dhe të gjithë mjekët si alternativ integrativ, si dhe mjekët e përgjithshëm duhet të fillojmë të gjejmë shkakun, dhe të kurojmë shkakun, ka ardhur koha të kurojmë të shkakun. Meqenëse e përmendët të shërja kolit, çfarë është dhe sa i rëndë është ky lloj infeksioni? Apo nuk duhet të shqetësohemi? Infeksionet që janë dhe që dihet, infeksionet që janë një rezistente, siç kemi një stafilokok, kemi një streptokok që kotë fundit kanë dalë jashtë mase, Escherichia coli, një proteus, janë infeksione që ju thash qëndrojnë gjatë brenda metabolizmit ton. Por problemi kryesor është që merren nga merren nga mos higjiena e mirë ushqimore dhe nga ushqimet fast. Rëndom qëllon që rinia u shet në fast food-e dhe ne nuk e dim asnjëherë si është larë domatia, si është larë sallata, si është larë dhe janë përcjellse shumë të thjeshta brenda metabolizmit tonë dhe zhvillimin e bëjnë shumë të shpejtë dhe shumë agresiv fatkeqësisht. A ka shenja të tjera dalluese Escherichia coli apo janë të njëjtat shenja që ju përmendët për pjesën më të madhe të infeksioneve? Zakonisht infeksionet urinare kanë të njëjtat shenja, por absolutisht ka raste të veçanta. Dua të kujtoj rastin e një zonje që personalisht jam marrë gjatë me të, kurohi prej shumë vitesh, gati 6 vite, kurohi për tiroidin. Dhe nuk kemi asnjë kundërshtim në këtë pjesë, qëllonte që zonja kishte një dridhje trupi, në moment që hecte, kishte një dridhje trupi. Por kjo në shumë vite rjesh, do të kishin bërë biopsi, ishte me antibiotik, logjike që kishte ka një tiroide të zhvilluar, që do e flasim në një puntat, sa ndikojnë infeksionet urinare në problematikat në problematikat e tjera. Dhe në moment që më vija në klinik, shikoj një zonjë që mund të kishe probleme nga tiroide, por nuk ishe tiroide. E vizitojmë dhe gjene parë që i kërkoj ka qenë vetëm një urokultur. Në moment që bëjmë analizën, na del bakteri proteus, por që ishte në një shkallë kaq të lartë sa në kaq vite unë hera parë që kisha hasur. Zonja ishte direkt për antibiotik, logjike në botën bimore nuk mund ta marrim përsipër se nuk gënjejmë dot askënd. E mira jonë që ne bashkunojmë me mjek të përgjithshëm, të çdo degë specifike. Kështu që flas me kolegët e mi, nuk e shtrojmë në spital, por fillojmë dhe e kurojmë. E kurojmë së pari me një imunoterapi, do të thotë për të rritur sistemin e saj vital, sistemin e saj imunitar. Dhe më tej fillojmë e kurojmë me antibiotik por intravenoz, duke qenë që këto baktere personalisht dhe shumë kolegët e mi jemi përdorues të antibiotikut intravenoz, që të kalojmë më shpejt dhe të japi dhe rezultatin më të shpejt se sa me një antibiotik nga goja. Në moment që mbaron kura pas 21 ditësh ribëjmë përsëri analizat dhe çfarë na del? Proteus ishte shëruar dhe del Escherichia coli. Dhe përsëri jemi detyruar ta kurojmë zonjën si në botën bimore për mbështetje, dhe përsëri me antibiotik. Sot zonja fal është goxha mirë, gëzon shëndet të plot, absolutisht çdo 3 muaj është individ që do bëjë një urokultur, domethënë e vetmja kosto që ka si individ është një urokultur me një shumë top të caktuar që mund të domethënë çdo klinik ka shumat e saj. Por individi parandalon një veten, një të gjitha problemet që i vinë në metabolizmin e saj dhe e di fare mirë që sistemi i saj imunitar, vitalizimi i saj në çdo moment gjen e parë me një urokultur pasi e dim se ku e kemi atë kleçkën e metabolizmit. Adela, në cilat raste ju sugjeroni që të fillohen edhe të kurohen këto infeksione me vajra të ndryshëm, me çajra të ndryshëm dhe në cilat raste ju sugjeroni antibiotikun? Mua më pëlqen shumë që ti je kaq e sinqert edhe thua gjithmonë të vërtetën, ashtu siç është, pa dashur të fshehësh apo të justifikosh edhe punën tënde, por thua që kur një infeksion, pasi bëjmë një analizë gjithmonë, ka nevojë për antibiotik, ne këshillojmë antibiotik. Dhe në raste të tjera nuk është nevojshme të merren antibiotik, por e mirë është të kaloj me vajra esencial të ndryshëm, me çajra të ndryshëm. Tani kur duhet ta kuptojnë të gjithë ata teleshikues që janë duke na ndjekur, sigurisht që pasi të bëjnë analizën flasin gjithmonë.
Iva, sot fatkesisht komercializmi ka kaluar për te gjithë shkaje dhe jemi shumë të paket, jemi shumë mikro ata persona ose ata mjek që meremi së pari me shkakun. Kostua me madhe është jeta. Dhe duke qenë që është ajo që duhet jetuar sa më bukur, përpara se të shkojmë gjithkund të njohim veten tonë. Nëse nuk harrim të njohim veten tonë, nëse nuk harrim të kemi për te vetes tonë të ushqehemi, të fillojmë të marrim një kulturë tjetër ushqimor se më të mund ka ardhur koha, se edhe për infeksionet urinare, por dhe për çdo bakter brenda metabolizmit, ka të bëjë ushqimi. E kemi thënë dhe herë të tjera, 80% jemi ushqim. Kështu që në çdo infeksion ose në çdo patologji fillohet ushqimi, pasi edhe në këto infeksione në Escherichia coli, në stafilokokë etj. Etj. Ne eliminojmë komponent ushqimor. Logjike në bazë përsëri të vlerave, të analizave që na vijnë në klinikat tona. Kështu që fillohet ushqimi. Nëse flasim që bakteri ka një vlerë të përballueshme nga mjekësia alternative integrative, absolutisht pacienti ri dhe ndiqet pranë nesh. Do të thotë, nëse kemi një vlerë 100.000 ose një vlerë 500.000 deri në një vlerë 1 milion urohet nga ne shumë bukur me suplemente, me vajra, me çajra, por me ushqim. Matej, nëse flasim pra me një dietë të mirë, me një regjim të mirë, regjim nuk jam përdoruse e fjalës dietë. Regjim të mirë ushqimor, ëh. Nuk u pëlqen fjala dietë. Pasi ne eliminojmë komponent për jo sasi. Tu është ndryshimi i dietës dhe i regjimit. Dhe në moment që ne shohim që vlera bakteriale në metabolizëm është më e lartë, fillojmë në antibiogramën antibiotikët që janë më sensibël për metabolizmin, dhe në bazë të shkallës jepen dhe ditët, por gjithmonë jepet antibiotiku, që jepet nga mjeku përkatës, jepet vaj, jepet çaj, jepet dhe ushqimi. Ja? Të jemi të onë, është një zinxhir i cili antibiotiku mbaron, por pjesa bimore vazhdon dhe ushqimi vazhdon. Ka raste që ushqimi mund të vazhdojë, regjimi i ushqimit mund të vazhdojë edhe 3 muaj, por në të njëjtën kohë dhe përdorimi i çajrave dhe i vajrave, po, mund të vazhdojë deri në 3 muaj. Dhe e mira në fakt e këtij lloji kurimi, pra me vajra dhe çajra në fund të ditës, kjo është që nuk dëmton as pak organizmin, ndërkohë që antibiotiku gjatë një përdorimi në kohë, të shtrirë në kohë, sigurisht që ka efektet e veta negativa. Sëmundja lindë sëmundje dhe antibiotiku fatkesisht me tërmënd kurojmë diçka, por në metabolizëm lindë diçka tjetër dhe shkaktojmë diçka tjetër, minimalisht shkaktojmë një kandit e cila përsëri ka nevojë për mjekim. Kështu që përpara se të shkojmë te antibiotiku, përpara se të vëmë te farmacia, që dhe farmacistë duhet të sensibilizohen, që të kërkojnë analiza, të kërkojnë mjeku, të kërkojnë, ka ardhur koha të jemi një zinxhir i pakëpucshëm në mjeksi, të gjithë të bashkëpunojmë me njëri tjetrin. Dhe kjo është diçka që e themi dhe e flasim me zë të lartë që duhet të fillojmë të dëgjohemi. Nuk ka asgjë të keqe bima, nuk ka asgjë të keqe çaj, por dhe antibiotiku ka të mira dhe të këqijat e veta dhe duhet të dim kur ta përdorim. Faktikisht dhe më fal dhe për mënyrën se si po ndërhyjnë në pjesën e temës, aktualisht kemi shumë viroza. Jo më larg se dje më vjen një çift dhe më thot duhet të marr një antibiotik, duhet filloj një azitromicin se jam e bajame. Po pritë se ka viroza njërë, do thonë, prisni një herë, kemi një temperaturë të ditore, pas 3 ditësh, diskutojmë me mjekun nëse duhet për të marrë një antibiotik. Se faktikisht, viroza e si vjetme, të gjithë këtyre viteve, zjasin 3 ditë, 5 ditë. Por trupi di vetë se ta kuroj vetveten. Kështu që logjike do kemi suplemente, do kemi vitamina, do kemi çajrat, do kemi gjëra popullore që jemi mjekuar të rjetën në përshpia tona dhe pastaj kalojmë te farmacia, te azitromicina. Ju përmendët pak më parë regjimin ushqimor, por a ka disa ushqime të cilat ju mendoni që e stimulojnë, le të themi, Escherichia coli apo infeksionet e tjera? Po, dhe një ndër to, armiku kryesor është sheqeri. Do të thotë pijet energjike, pijet me gaz, ëmbëlsira të tepërt, me konsumimi i lartë i sheqerit, por dhe konsumimi i tepërt i proteinës shtazore. Do të thotë, kur kemi një Escherichia coli, kur kemi një stafilokok, kur kemi një proteus, kur kemi një infeksion urinar, mirë është që për një periudhë të caktuar kohore të ndërpritet
qumshti dhe djathi, përdorim gjizën kosin, por pjesa e qumshtit dhe djathit të ndërpritet duke qenë që është ndër bazat që ushqehet më vetë nga plehu i bagëtive merret si bakter. Në të njëjtën kohë duhet patur dhe kujdes në kur kemi këto infeksione urinare dhe përdorimi i vezës, të ulet pak doza në përdorimin e vezës. Kështu që ka, patjetër, siç u thash dhe pak më parë, në bazë të çdo vlere jepen dhe të gjitha ushqimet. Por gjithsesi këto pjesa e fast foodeve, mishi i pagatuar ose peshku i pagatuar, çfarë është krudo nuk rekomandohet, mirë është që edhe në përditshmëri të mos përdoren shumë, duke qenë që janë prurje të përditshme të këtyre infeksioneve, gjë që individi nuk arrin ta kuptojë në atë moment, por të jeni e sigurt në një kohë 21 ditë deri në 3 muaj bakteri është vitalizuar. Kalojmë tek pjesa kurative e këtyre infeksioneve urinare. Kemi pranesh disa lloje vajrash esenciale dhe jo vetëm, të cilët kurojnë infeksionet e ndryshme urinare? Po, në pjesën e vajrave, gjithashtu dhe të çajrave, nuk është të thonë që gjithmonë të vrapojmë direkt të marrim një vajrë kur kemi një çaj në shtëpi, se ne të gjitha bimët i kemi në familjet tona. Çaj kthehet në pas traditë. Kemi pas traditë dhe çajrat janë përditshmëri, janë domosdoshmëri. E kemi thënë edhe në puntata të kaluara që çaj kuron, pa kuptuar dhe në vet. Kështu që një çaj me borzilok, me rozmarin, por dhe vaj në të njëjtën kohë. Një çaj karafilit, një vaj karafilit, një çaj me hudra, vaj i hudrës, varet nga individi. Pjesën bimore, bima e kemi thënë nuk bën dëm, nuk ka mbidozime, gjithmonë flasim në pjesën e çajrave, por dhe të vajrave, kështu që logjike mirë është që në farmacin tonë, në familjen tonë të kemi, siç kemi farmacin me të gjitha llojet e antipiretikëve të tjera etj, të kemi edhe një farmaci bimore. Nuk na kushton gjë që të kemi një bazë vajrash në shtëpi, duke qenë që vaji ka skadencë të largët, kështu që unë po përmend, por kjo nuk do të thotë që do i kemi patjetër të gjitha në shtëpi. Kështu një vaj rigoni për shembull. Dhe nas kemi vaj rigoni, kemi rigon. Kështu që në këtë rast rigoni mund të shërbej si një çaj i mirë. Mund të zihet, si e këshillon që të e mira është që të gjitha çajrat në përdorim të brendshëm, shpeshherë ne i përdorim si në pjesën e klizmave, në moment që kemi probleme intestinale, por i përdorim dhe në lavazhet vaginale. Logjike, jo çdo çaj bëhet lavazh vaginal. Kështu që ju thash, çdo individ është i përveç, është unik brenda vetes së tij. Kështu që dhe rekomandimet nuk mund t'i japim gjithmonë, nuk janë të njëjta të gjitha rekomandimet për gjithkënd, se metabolizëm vepron komplet ndryshe. Qartë. Tjetër veç rigonit ju sugjeroni sherebelën, rozmarina, sherebela, borziloku, helikrisi, ake është ilke akës. Kështu që trumza gjithashtu, eukalipti gjithashtu, në të njëjtën kohë ju thash mund të marrim vajin, përdorim dhe pjesën e boronicës fare mirë si çaj, trëndafili i egër, aronia përdoret dhe në lëng dhe në çaj, janë antioksidant goxha të fuqishëm. Gjithmonë jemi shoqërues me një vitamin C, duke qenë që është antioksidanti më i mirë, një spirulin gjithashtu ka pafund dhe me kostor minimale që ju çdo kënde e rëndon. E qartë. Ju përmendët pak më parë që nëse bëhet një përdorim i antibiotikut për një kohë të gjatë, sigurisht që sjell më pas edhe probleme me mykun në organizëm, ndërkohë që shoh një tjetër vaj që është kandilina, antimikotik herpes. Përdoret në këtë rast për Po, kandilaini është një antimikotik shumë i fuqishëm, por në të njëjtën kohë dhe për infeksionet urinare është goxha i jep efekte shumë të menjëhershme. Është si për përdorim nga goja, i cili përdoret në bazë të analizave, ashtu dhe për lavazhet vaginale, duke qenë që pastron dhe infeksionin, pastron dhe mykun,
por është një vaj goxha potent në pjesën e herpesave, herpesi gojës, herpes intestinal, kështu që jep goxha rezultat. Dhe ne i shoqërojmë antibiotikun, e shoqërojmë me një kandlajn, por e shoqërojmë gjithmonë me një probiotik. Do të thotë që metabolizmi gjithmonë duhet të marrë përpara një probiotik. Dhe pastaj të fillohet antibiotiku dhe pastaj të fillohet çdo gjë tjetër. Mirë, dhe prandaj duhet më njëherë të drejtoheni tek mjekët tuaj për të marrë informacionin e duhur dhe mbi të gjitha sugjerimet për mënyrën se si ju duhet i përballoni këto probleme të ndryshme shëndetësore. Një mesazh Adel që do t'i japësh për të gjithë ata që janë duke të ndjekur, që besoj me shumë këshëri ndoj që në këtë bisedë dhe të gjitha këshillat e tua, sepse le të themi që shëndeti është mbi të gjitha dhe të gjithë kemi nevojë të kuptojmë dhe të dimë sa më shumë. Gëzimi më i bukur në jetë është vetvetja dhe nuk ka gjë më të bukur se sa të jetojmë të shëndetshëm. Unë gjithmonë e them dhe e them në përditshmëri, jemi çka ham. Ka ardhur koha të sensibilizohemi jo për dukuritë e jashtme, por për mrekullitë e brendshme. Faleminderit shumë. Dhe unë gjithashtu.